Sa dush, për Zot. Ku? Ku? Nuk ka sa dush. Ku, Për e, ku? Zot. Nuk po flas për TikTok, Ku vetëm TikTok, admin. Tu TikTok e? A TikTok e të thonë? Më të mirë se Grandja s'ka. Ma të mirë se Grande ajo qirë. E di si merr mu kjo, herë direkt dol. Ha, o vlla, ka si me gjithë kontaktin e Grandës. Thash do të mik të fole, vllai. A qanë të qunat mirë që kanë ikë, janë sa kokra, kokra. Janë burra për të dhe burra me sjetë pa marrë, ka lezet me bajnë mua bet. Kiko Zagu është i madh, Kiko Zagu e fut vet këtë Fabin në TikTok e pastaj e mërzit. Do thje, e, po do thje në, o fal, do thje në Kozak. Ta thje Kozakun? O, Olës më zojnë, të go, një këtë TikTok që unë e kam marrë jem goj, apo e kam gësmu, ose e kam gësmu, ofendu, ose e kam tallë, trego një, o vlla. Po s'ke, o Fabi, po s'ta lejo ty, s'ta lejo ty, pozicioni që je ti nuk ta lejo me bë këtë skenë. Me shu ta kam ik me lezet, për ne thëmë mos fut njëri. Ndimi, jo, më. Ne na ndodhi që ne të si bomba në shtëpi, e përfituan të tjerë, të kupton? Për qa mundohem në atje që i thosh ati, mos, mos, E me bën ke për mua? mos. Sa ne kemi gasmu njeri, mor. Kemi zënë me njëri tjetrin, e kanë hyrë këta tjerë si plaka në karë. Kupton tani? Po, Si mos janë Ganja me Kozakun, ti flasim plakën karë, I se kanë. Plaka më karë, bro. E tu majtë rrallë plaka. Më pëlqen sa i kam bërtitur ati që janë të dhënë ngyrë këtij shokut Tolcit. A e kena diskutu këtë ma vetë, valla, asa i mirë. Po shtë sene, valla. Është i mirë, më beson. Ai nuk na lote, valla. Valla, për gjithë ka po. pa. Një herë, okej, mjafton. Na lote gjithmonë, po. Ja, e sa është i mirë, më beson. Gjithë bëjmë gabim, valla. A O kupton? vlla. Ai shajti, thosh, okej, nalu shumë, mos më. Kush është ai? Për qa mërzit që unë me tha, vlla, për çfarë seni e mërzit? Po Glebi, o Glebi. E shajti herë, okej, vllegu. Nali qishë mua. Po hajde brother se Klevës ja kanë sjell ke hunët këta. Po, se Klevi është i mirë. Ne këti e di Fabi, ne kena fol me Po në Klevën. ky e di që është i Kena mirë. fol me Klevën privat, flitshim për ditë, a na ka thonë na herë na i gjysë llafit keq, a na ka ofendu na herë na i gjë kurrë më. Levi, Veç respekt. o Fabio, o Fabio, unë kam më re. Janë Levio, intrigantat këto Fabi, Levio e intrigantat ngrën seriale. shok. Po pra, E ki vënë e re ti, Glebi s'na shashin ne, po rri tani na lera do. Ur vlla, po, Ta Klevi qamet ngresh. nga marrë nga burë një sekund, nga i tjetri të një... Valla, po Klevi i ngrën shok. Ti maj kaun, Dhe këta në momentin e parë që t'ju flasi Klevi, këta qihen byth direkt. Nuk është problemi, o ti, fa, ne me kanë të tërë mi diskutu. Po për zotin, valla, po asë gjithë kena gabime. Ko s'ka thonë ai Gango, Asë mirë një lloj thotë, gabimi i s'kam. Asë E, një lloj. Gango i llaf e ka pas- Rregull, gjithmonë. një sekondë se të hyj live unë edhe flasim. Jo, më valla, gjë. Gjithë kena pa gabime. Në gjë mu. Se s'jena perfekt, valla. Po vlla, kur të them shokët i pëlqis, them shok. Po. Klevi o i mirë, valla, për zotin. Një sekondë, vlla, kur të Në sa them mua, shok. po. Po lërë tani është i mirë si keshi, si me ti bon gjyqin atij. Kur të Jo, jo, them po që jo, gjë që tham unë. Për zotin. Se unë i njoh njerëz se janë budalla, o vlla. valla, po leja ti se s'njerë kur gjanë ti për rrija ti për zë për Gjë mu, o vlla, gjë mu. Po të na lesh o burrë herë të një më mirë se ti. Nuk u nalt, o vlla. Nuk u nalt. Nëse në drejt tem, o vlla, se nuk jena për diskut, ne kena ne Pa, diskutojmë. ku do të dal, do të dal që pastaj këta të tjerë Përfitojnë. na goditshin ne, sa ti s'kishin që mi bo. Working. E kupton që të them tani? Po, po. Se na të s'ja dilshin, mu dhe me më shaj, nuk shaj, o vlla. O Gjulur zëm, ke marrë mjet tjetër? Sa foli llafi Po, direkt ne shkruaj. Kemi pas nevojë as për njerëz, i kemi pas O vlla, Ne sa ishim thu me njëri ti tjetrin, llaf, që ishim ne tani me njëri tjetrin. Këta të tjerë kanë ardhur na kanë mos shumë, na mos kanë na marrë. kanë hyrë më të kajt, o vlla. Ne. Kupton? Ne ishim me njëri tjetrin, si jemi ti unë ti hoxhi, i babai. Gjë të ta hashë për çak më kokës, e? Do më vlla gjo. Po dhe në zajnë. Qa të për të rrallë. Futa dhe. Direkt. Rrisi sheka me një tjetër. Po dolë që në vlla. Është me një tjetër. Me kështë. Me Rezart. Shko thoni olë që dajtër. U bo Luani lla me goje. O Albanian Gangster. Ba, ai, babali është vetë. E ti shkojmë Se baba. dia i bëjnë më blaj. Amerikës të Europës. Babalin e kam këtu ky telefoni. Qa ka baba? RG-ja, Zvicëria. Babali është live, o vllai. Vetëm që jemi. Po dhe vlla. Jo, tash i hyni me tjerë. Okej, okay, ver. Jo, po më ka ngel ajo makina në Gjermani, po më duhet ajo se më atë lëviz në për Europën. Tamam. Është Kush o vlla? ajo sëja, a ke Insta, po më në këtë emër kam edhe Insta. Si që e kam emrin këtu e kam edhe në Insta. Sëja ime më Fabi e, rregullu- e çova Ah, në Shqipëri, Bendi. e çova në Shqipëri, e rregullova e bona topun. Tu ma Po. sjelli shok për këte, na lovi Po. Gjermania ai se kishte një dy punë. Shkovi ja dha i Arabi, hypi Arabi trotuarit sipër, i ka prish dy disjet. Po disjet ja blej aty, s'është problem, po i ka prish edhe amortizatorët. E ka ngel aty, ha sot, ha nesër, unë e kam lënë aty. I ka prishë stekët, jo amortizator, s'ka amortizator. Po pra, ja stikët, amortizatorët, mo. Ne katonar që i themi amortizatorët. O Amsterdam. Qare 500. Pse jena lyte kundër në rrapër? 2009-ës, mo? Ajo se e ka pas. Vetë të bosh në anë të tretë në rrifsën ajo papja. Në të tre vetë të prapë dhe në rrifsën. Atë ishte më turp. Fabio ka dalë. Robert, do ta rrezikojmë vlla me atë. Me Rezar. Ujtë zoti o Albanian Gangster. Me atë Rezar që vlla. Okej, Sa se më bicikleta. Pjet sa më Te lagja stresit. Do shkem në shtëpi ke lagja stresit? Po. Që nuk më pjenë më. Po kishin ra shtëpia aty ishin bërë lirë. Ah, I kishte ra çmimi. të rrimë me Sali Lushin. Ka pi alkohol Sala në herë? A? Sala, pi në herë alkohol? Jo, or, s'pi ku. Pi djali, s'ka në me pi Sala. Ti ja pi dreqin bërk. E shumë këngë e bukur kjo Fabi. E, na pi edhe si na vlla, si të ke whisky, se sa 2009 se mbusha kot vlla. 2008. Ne mbusha më shumë që të pije dishën, se. Po, kjo dhe unë nuk pi shumë. Mos i udhë shumë o vllai se do të binë të fiktë. Qa? Udhi nga pak. Qa djetë mu? Alkool, mos hull shumë alkool se për plas. Jo, më vlla, më ka i shok sot me rëp shtëpie. Jam i shok. Shoku i Ah. ngushtë. Rrit Po vlla, zotin. se dia fare. Rrit zotin. Betohem. O send. Ishte një 5 vjet qashta. Me rëp shtëpie kur ka ardhur sot më ka duk sikur kishte ik para një muaj. Po tash kur dole ti? 2020. Ja, më se qimot më thoshte, po dy javë ke dalë. Si ka dalë ai nga burgu ka ardhur prapë. Po, bro, dole në 2020, ka qenë 4 vjet këtu me mu. Për sot. Ha? Mbaj mend. Po, si, E vllai. s'ka dole që në atin. Jo, duhet mbaj mend në atë folur atë kemi po. Po, mos e, po. Po i që Po, më vlla. bërë të në Francë ka qenë këtu me mu. Po pse se prite jashtë ti këtë për azar, po erdhe ti këtu. Po do erdha ta marr të dalim. Hajde inshallah pra, inshallah. Ikim, vlla, ikim. Jam të të, beton. A i kanë da me në ardhë këtë radha do rria ty mrena prapë këtë. Do të Do presim po. prapë me jashtë. Do vi, do vi, ja kam gjetur anën. Këtë radhë me zorë vlla. Ore, sot unë isha dem në atë kush të thonë. Po si tërgo ku. Bo, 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 se imagjinoj do të sa veta mund të ketë pritë për të sjell Fabio nga 4-5 herë. Për këtë kam shok ngushtë si vllardi. Po mirë këtë, s'po flasim për këtë o vlla, se për atë e morën vesh, po po Unë them tha, mirë. se s'tregoj gjë, o vlla. Pa dje folë unë me të. Po çfarë tregon ti ai? Që Gjithë e dishin, vetëm unë se dija. Erdhe i çuni tjetër, shoku jot, shoku jot, këtë bobi nga Athina. E më tha mu është Lukunia poshtë. Kush Lukuni mu thash? Thash e kam takim. Po edhe Lukunia. Okej vlla, se e kam me këtë telefon. O Fabio. Sa veta mund të kesh kalu deri tani o vlla? Po në 2-3 herë, sa herë u kam ra xhiru gjithë burgjet. Tani që është më lëvizin më, se dikur isha një muj tu, 20 ditë tu. Me mira, vlla, me mira. Unë i takoj, do me thënë njerëz që mbaj mend si fytyrë, vetëm e pyetjen që i bëj, ç'a veni kemi qenë bashkë, ç'a viti. O Gledis, okej brother. Që veni kemi qenë bashkë dhe qa viti. Qo, vlla? Unë mund të kem një njerëz këtu që mund të ketë 5-6 vjet tu, si s'va di emrin. Prit e përcjell. Më vdek zhëra, kur flet me Fabin privat në kamerë, e di si më duket mu, sikur ka një i vit që ka ra në burg. Por të them kur e prita sot orë sa ku kanë kalu 5 vjet. Ja s'ka mundësi thash. Mos e vrit me emër, brother. Po e po se ditë ka ardhë, po do iki. Ti ishe bo zemra më. Brema në vllai, po i fusim ke patin, s'është problem. Ha? Patin brema. Vlla, 20 ditë, da i vit me i këtu do iki. Se bërë që mos marrë këtu. S'pjesë më tha që Inshallah. Për zotin. E brother. Qa Tu vjen e të ishin, ha? e pas e ka qafën. E dini kështu, por nuk e dini do vija këtu. Po unë brema vi shpesh. Më doni më gjoni më patra. Po për biberin qa thuhet. Ha, vlla? Se ka ra në burg edhe biberin. Nuk e njoh, vlla. Düsseldorf. Düsseldorf është larg vllai. Ka pi ujë më aku ti më po? Aha. Po të rinjë, të kove në herë. Ujë më aku? Ja. Di ma verë ujtin e du të ftohtë. Ha? Më pyeti këtë fala kështu e. Më ka pyetur dhe erdhi. Okej, vllai. E Vilan ka thënë se s'ka nevojë. E, ishte ku të njëri. Po peshin do të dimër verën, po Pse s'pi për ujë vlla, me pse akull. për vlla? Ujë me akull. Du të ftohtë, po po tani ka qellu me akull. Po. Pse për vlla? shko? Edhe unë të ftohtë të. Unë gjyj për se për zemra ime, unë gjyj vlla shko. Mos vlla shko, kam vlla. Po gjyj të herë tjetër për kokë vlla të të fus blok. Jo, ti se. A ver hakullmaja. Për kokë të njëjtë të fus blok herë tjetër, po më gjyj të pikë. Nga është ky shoku Fabi? Nga Vlora. Asi i va ishin këta si ma. Nga edhe mu i shok nga Vlora aty në burg. Kam marrë me të thonë privat unë Fabi. Privat. Natën, vlla shko, natën. Barnabeja e Danielin, gjyj të herë tjetër të fus blok, ta dish, më si që s'tash. Kam marrë me të thonë se nga çështja duhet ta duhet ta ta kesh në gjuhë, se s'bo. Jam thy, larg e larg. Po kur të flasim privat ta shpjegoj. Po. E kam shok të mirë, kam Deri pas pak larg e larg, vlla. larg e larg në një lokal ja dy veta. I ka puthi çik. Para sa mujsh. Ka ja i vit nuk e. Ja 7-8 muaj. Nga Tirana është. Jo më Vlorë, nga Vlora, po e kam pas në burg në 313-ën, 2009-ën, 10-ën. Po? Është shumë shoku mirë, e kam shumë Dhe, shoku. se mu më ka ka prodoj, po kë. Do jetë jimi, po. Është shoku mirë shumë. Ai që është shumë nazmiri. E di, unë e di. Kam jetë në burg me të dhe me vllajin e vet. Lere, vlla, lere, lere, lere. Në 313. Lere se sa bon hala gjyqi. Po, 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 nëse desha me folë. Për të nis diçka tani në WhatsApp. Ore, baba. Po, më bëdri. Mos fol asgjë, vetëm shikoje. Mos e komento. Mos fol asgjë. Edhe fusi, mos fol asgjë. Ku është ajo Gjovane e patriotja ime? Ku e pëqinc? Ku e pëqinc? Azam. Gjeje Gjovanën. Ku me gjithë dhe ti qonë kështë dhe. Kë kisha shoku dhe ti vlla se s'po të kuptoj që të shumë. Milo. U qonë të ba. O peqinzo. Gore. Ure, vlla. Qa bëre? Të bën. O plagë, o peqinc. Për zot. Tjeza një ditë e kushë, tjeza. A mor peqinzo. E, tiri këzak, bëna. Këzak. Kë? Këzak. Ditë në Athinë lajme i ke parë. Qa lajme është dhe? Respekt, vlla. Nuk të vjes. Lerë, bukur, lerë, më thë, faleminderit shumë. Të Të vjes ti apo ç'dall ti më Të që mbaj, nuk jam për të gjithë problemet e njerëzve. unë. O Lasho, ku je për brezerti? Na, ashtu jam në Francë. O, lë, që të bën? Një që të net. Të bërë. A do ikim të Dubai, Laço? Ja, shkoj atje. Që të bën? Albana Gangsta, faleminderit të Zotit. Respekt, vetëm për fjalën e mirë. Ta marr. Le, le, më se merë se na lodhët dora. O Fabio, nxirri i çik ti ato florit e tu, të kam vlla. Do i që bëj. Nxirri e florit aty, ama, të kam zemër. Që kush në kanë zirë florit këtu? Te ky peshqinci ma kanë nxi jetën. Botë mu si fajde xhi me i me i bërzëlyke me i varse. Nxirri e çik, nxirri. Tha, i thash Fabio Dushu, i thash e ka 7 herë më të parës. Në burg i thash, ti bo mu këtu si u ke varse. Dhe ai Laçiani ka 100 varse nuk nxjerr një. Ba, pëqin! I kanë super Shqipëri. Laçiani ka konvertim lek vëlla. Laçiani varse le shef si lek, edhe me pas për shef thotë ikse me aq i mot. Laçiani, ku je pëqin? Si ka vojë se kam, shive. Ikse po marr lek të më mirë. A, Fabio. Ku je pëqin? Ja, ishte në Francë, që ke bon ti? I kam një dy fjalë nesër me ty, të dish. Për zotin, po ke ka i vjetëm thoni kam një dy fjalë, as, as ftesë nuk Jo, më ke jo, donë. se i kam cak. Një sekund. O peshinc. Dili e këtu, dil. Po më cak. Doli. E, po ka hiku shki peshin, hajde ti Fabi, ke i vjetë të thonë të te numin, më le numin, as Jo, e, ta kam lënë nomin, më. Jo, Po ke Kisha qatë, fut- po, valla. Kisha futur në grup, po unë e kam numrin këtu ke ky tjetri, numrin e Laçit. Ta kam E kam, lënë. e kam ke ky Ta kam lënë telefoni që tjetër. para 3 muajsh. po. Për atë zot, për kish lasit. Po jo se më të besuan, mos bë be, të Një besuan. sekund, se shkysh tash, e ta shkysh. As ja le numin në Olfit. E kam unë numrin këtu më vëlla, po e kam ke ky telefonin, se kam ke ky tjetri, e Laç. E shiko. Kam në kam në unë numër ti. Ho! A ti më shkruajte? Po, ja, jo, tash. Ma ke lanë ti në privat dhe kam shkruajt direkt dhe di. Po je jerm ti. O Laç. Ja, Po çfarë ti bën? të qinë si ti. E po erdhi, pa ka punë Rolexin. Peshinci vuni këtë Rolexin e di. Sa lek bo ky Rolexi o të Peshinc? 9900 e kam. Sa? 4500 euro bëj Rolexi jote. Ja fshë, gjitha në të shë baq bon. 14.500 ka bë Byzyliku im. Nuk beso? Në beso, po, që ka? Prit, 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 prit. One moment. No, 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 prit. Në Jo, gjithë jo. se Po e di or brother sa po e ora, e kam, e kam pas edhe unë një si kjo e Peshinci, e kam fal plaku. Një sekund, një sekund. Peqinzo, tranquilo. Për zotin, Po mu ma, pse, s'pëlqen ti këtë? para, po është për burra, jo. Po ne që jena gra? Po është për 50 vjeç e sipër. Ne që jena gra. O Peshinco, do më thënë nuk është Peqinzo! Një sekund. Ku më gjë? Po të gjej pak, prit. Sa, ku është kamera? Ja, shikoj e qik. Çmimin. Po vlla, e besoj o vlla. Dhe zagu komshi. Shikoj e qik çmimin, ore. 90.000. Kremaj, të shok. 10.000. E shef averi më, paska Bërzilyk Rolex, jo. ore. Po, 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 Fabio ka në orë, ashtu, në i varëse shumë të fortë. Jo, kam tre, jo një. Nuk e kam pa unë. Kujtoj që janë të... Po sa? Përshëndetje, po ty zoti. Vllai. Kush origjinë turke ja Francë ti, Mario. Qa ka një të shkruaj. Hajde bëjmë hapim në një lojë dhe ta mbyllim vllai se di se. Ka këtu ashtë E kam është mësuar. arabas kinez, ke vetëm purë shqiptar këtu që të le. Ke nga trulajmi, vlla. Qëndrim Ferizaj, përshëndetje vllai. Nga 13, 14 euro për këtë, pasi pjesë ka bërë. Po, po, kam lënë të Goldin, pa e Goldin, s'më pëlqeu, më thënë drejt. Pëlqeu, ja këtë, për to Fabio. Ha. Mos të Kjo. nxjerrin përsëri tjetër me diamant që të basa 3 ora Rolex. Sa lek bë, lek, lek. Kjo bën 20 e ca, 20 e sa? o gjë Po, gol. 20 e sa? Po, 22 3. Okej. Edhe këtu të nxjerr po nxjerr ashtu e direkt. Një sekond, sa bash kjo? 24 500. E, shikoj. O, 500! Po të besoj. Shikoj. Në rregull. Në qetë. Jena isha tjetër. Jo, jo, po më bëjtë të katë që për lirë, po. Po shok, ti i pasë telefoni po i nxjerr ju. Jo, jo, vllai, ti e di. Na, ata kërsa zjerë. Në internet po i nxjerr ju. Jo, jo, në gjoj, në gjoj. Nuk ka internet, Ols. E të ka total Po ka. është. Ols, pa kështu kjo. Me 400 gram. Ah, bë, bë. Është si vetë bëga gjimën se dhe me tek fjalë. Me i thonë edhe pak e nxori dhe pistoletë që e kam qef. I ka të dhe verë. Kemi i buta pistoletë. Ne kemi kështu pjesë pjesë, duhet ta mbërthejmë. Për le, se në policë të në rëpqire. Në ngritën skupin 6 mjesit. Pas ka harmë, thojnë, ha? Po vlla, nuk bën shaka këtë me mu, tha i herë njërin 2018-ën, në në motër, vetëm ushtria mungota. Jo, Laçan. Ma, ma, ma hoqe komplet faqen e mujt, vlla. Nuk ma vendem, Po. shkon në faqen e mujt. Veto, që nuk është shaka, o vlla. Nuk bën shaka. Fundit. Po më preve nati. 22 herë. Vishin ta e kësa më të burgu, vishin të jem 6 mjesit. Vishin të jem kësa më të burgu një në tre. Kishte të keqë në muri. Atje ku kam qenë unë, Fabio, në Dubrov, atje e patën gjetë i armë. Kaj, pirë. Ne po të të gjithë të bërë shqipje me të të dhuë gjithë. Edhe i shokët tonë Fabi e kishin shku për armë. Ne s'kemi që du më. Po mos thonë të të zotë. Kur çuna, në like në gjë, hajt mirë, po në që du. Se ma kokë në fshi. Jo, ma pare. Po Flori, të të Po, zotë. peqin sa, në i më të tjetër e gjënë kështu. Je i madh. E ti shokët tonë i kishin shku për armë. E vadi. Në qëk. Në ti që folin për vatë. Kur, ku më që veni? Që një qëk? Nuk po flas pa i. Që që më ditë në grup? Po. Kur i shku? Kur, o Para, para 10 ditësh. O vlla, o Laço, po ti ke ngecë Laço? S'di gjë, a më shefni? Jo, është tash lujta. Si si ke ngecë, o shok? Po është e çik si ke ngecë ama. A kam ngec këtë Ma tjepi me ku kena fol bashkë në vëlla. Milo. Si me çik e Laço? E, jo, unë jam të lujtur. Kështu më ke ngecë. Ol, çfarë Po, i lojës, kujtohet. ol, se a loja serioze, ol, çfarë i lojës? Ka ngecë Laço, o shok, ç'a lojë, jena tek e tek. Po pse e bën atë këtë lojë? Po jena shok të gjithë thash mos nga nga. Kjo. Ne jemi si jemi të lyt me eliminime. E njohë që ka? Ne modën. Si e të litë me vesi. Po ku je moj palok se kam për të shpar, o palok, o palok. O palok, amor. Në le që nërë. Po peshin. Edhe qim ke ngel mund t'i Ka gojë, ngarë sot prej metali. Bondi. Bravo. Të keqen, vllai. Nëse jeni të lutë me eliminime. Dhe je, kur je qështu... Bërzi të për ti sa Peqinci e ka qenë. palok. O palok, o James Bond, James Bond ja ka zënë gjumi këtu. Ky më shkrin të ke qesh mua. Si ka të o. kesh armë me barë. Ol, Arma dhe barë janë Ol, kontradiktë vllai, se barë që këto arma ti kalon. Ol, sa, për kokë nuans, kur shikoj le qani, unë vjen me qesh. Nuk e di, me ato, sa shikoj këta, unë vjen me qesh. Loj, loj. Unë s'po e shoh dot e shoh, mu ka ngec. Po qa me më se bolli shëmtut jam, o çuna veç jep një lojë. E, E di si ke ngec këtu vllai, si sigurisht Të të keran. bëni zu, o lashjon, o lash. Unë të më bolli zu, sa që është që të më vum lojë. vend. Kjo është racizëm që Jo, të po. bëmë këtu. Ju Ja, bëj qani, vitin, ju bëj vitin. Fare, Allah se bën kështu. Shko të nënsoj, shko të nënsoj, o Jo, s'ka nevojë se ju bëj videon. O vllai, po ju komentuesat e mia, si e shihni Laçianin, a ka ngec apo e shihni të lëviz? E, o, Laç, Po. e pe ti lajmin sot? Po të nënsoj Jo. për si Tre thotë, për vdekje, shpërlarje imazhi, për pa larje imazhi, plagosur. pa drejtë në Po gjuhë. pse s'po lëviz mu? Ka ngec fare mu o shok. Me zotin gjithë ashtu. Mu ka ngec o vllai. Ha, se s'ka gjë. Deluj me vëndamin? Po, Me po, luan. dënon dënimin. E Me gjuni luan. të luan. E një vgetin, si që e kam shok getin. Po çuna. pa e Deluj me Luan, o vlla. Kam shok getin. Vale që. Me Luan. Po pra, ju tre gjuni Luan, unë kërcej vendonin. Me 900 euro, me 900 euro vje vendoni më laq vetër. Peqin do të do marrësh të nxjerrë ti peqin? E, A dhe po, që unë me telefon që na Lacianin, je live e ke WhatsAppin o... Po, ojt? Jo, jo, kam këtu këtë tjetër. Më shkruj pak një mesazh. Po të mi pik. Të shkruaj ta për herë. Më shkruj, shkruj, më qoj një mesazh, po të mi pik. E çuna si ka 50 pikë. E, o la, la, lagollitja. Po, la, la loja. Lagollitja foli lojës, hajt. Po, bro. E, asi, faleminderit. E, po që ka heq drezizë, që ke? Ty, haj u lodha, roshti, u lodha se ishe i qik larg të çu të gjona e java. Unë isha vesh këtë sportive vetëm për higje isha. Vetëm për higje. Për zoti, vlla, dhe ty. E nuk u kam Pa pa zemra, taksi, që di. e nuk u kam pa taksi larg dorën këtë doreza, kishte qenë taksi. I James Bondi, duhet mi marrë lek të hotelit, se herë futëm në në gjithmonë, vje fle këtu. Lagollitja, o laç. Po pra me kollitje, bro. Angjon, o, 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 Ols. Po, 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 vlla, po. Në qa kemi? Habe lojë. Po çfarë keni? Qa dhe ti? O, o Fabio, me qa kemi? Habe lojë. Po li lojë, special. E qa po, E çuna vlla, shkon presin. ma loku je. Tuna, shkojmë pres të një. E, arë, bu, se s'keni thonë lajk që ju ka gjatë, bu, bu, që dele gjesh, për Tuna, shkojmë pres të një çuna. Ashtë që mi dhonë njani. Mi Qa dhonë fshatar, je, zot i madh. I Çuna, parë, shkojmë pres të një. i fundit i gjutë parit. Milo, Një luan. Hajde, me po, lojën, hapne po, lojën. Me qa çfarë kemi? energji të mirë. Kjo lojë pra i minutë, fundit, i ta fundit i prishim gjutë parit. psikologjinë, vlla. I fundit parit luan. Çuna, boni snipe, çuna, shkojmë për 33 pikë. Thu se u ke shku ke dera e shtëpisë, u ke zënë derën e shtëpisë, vlla, dhe si le mu fut në shtëpi të vet. Çuna, boni snipe të kalojmë Fabion, shkojmë për 37. Me qa do losim, o vlla? Me Unë ika, luan, po bra. hape lojën. O bra zera, unë ika se jam i këput për zot. Ti, Çuna, hapne lojën. Ika o laçë, trujt zoti o fabe, ika se. jo, jo, se du ik ti, e prit. Për zotin ika se jam i vdek, futen në nesë. Tek loj me Luan, pastaj. Po le edhe qa luane, Po, po, tek loj me Luan. Po s'ka luan për Funit. shqipë. Kush deri funit, ju ose kush deri funit, ka jap jon të treve. He çuna, o Fabi, bon shumë lojë e fortë, valla, nuk Jo, kena jo, me përballim. Kush deri funit, na jap jon të treve. Po jena shumë lart për momentin. 33, 39, 55. Nuk i kapim as lekë dhe se pistoletës. Jo, do t'i vu nga xhepi tani. Çuna. Hapet loja gjithë me lajk ta marrim këtë lojë. Hajde. Ha, si e kemi, kemi kështu. Kush deri funit? Me Unë jam i vdek, vllai. Vlla, s'ka nevojë se nuk lodhesh me gjujt avionet, vetëm shti butonin. Do nuk do bësh llash. Nuk e për ta shty me nesër. Bravo. Po çuna, futni gjithë me lajk, pa zotin, hajde, ju kam zemër. Lajk gjithë. Kush deri funit, gju ka avion, ha? Gjithë me lajk, po gjithë me lajk. Po çuna, mos na leni të fundit e çuna, se Ja, të e për dalë zotin gjithës. s'ka mundësi me Çuna shanë. tek gifte tre, Tap, tek tap, gifte tre. çuna. Çuna ju jepni mushën e Loj bu. peshinci, u fut loj peshinci. e. Lajk, se unë i kam Bo me pak unë- njerëzit, po 92 E, vetë. avionet Her tre, një gifte tre. O durim, nxiri, nxiri, Ah, mirë, nxiri mirë, lekë gifte Po para ka tre qenë një qenë vetë. zoti vlla dhe ty, po nuk njoh, nuk e di o kush je. Beni. Nëse më njeh, Armë porosi o Beni. Ja, tre.